Skizofrenia është një nga sëmundjet më të rënda të shëndetit mendor. Kjo sëmundje nënkupton njohje të gabuar të realitetit, si të brendshëm ashtu edhe të jashtëm, gjatë të cilit personi prekur reagon në mënyrë që dëmton jetën e tij. Kjo njohje e gabuar e realitetit është thelbi sëmundjes që manifestohet me çrregullimin e perceptimit të mendimit, emocioneve, të folurit dhe aktivitetit fizik. Mirëpo që doktorit Mahmut Lila nuk i duket e përshtatshme të quaj skizofreni, por psikoz. Nuk është bash thirrje adekuate skizofreni, se do të thonë skizo është ndarje. Preni e gjendës psikike, kështë ndarja e gjendës psikike. Mirë po, në në përgjësi, ma vonë nuk jënë pajtu më në thirrje tjilë, po kjo pra mentë. Po këto në shregullime psikike, të cilat që thojmë në endogene dhe exogene. Psikoza jeton në botën e vetë të mendimeve. Tash kemi disa lloje të skizofrenive. Kemi llojin simplex të thjesht, ose psikoza të thjeshta. Mande ne kemi skizofreni të katatonike që koçiten dhe eksplodojnë momente, për shemu. Mande kemi skizofreni të po psikozat paranoike, dhe të shregullimet të mendimit me proces të huse mendoj se po i përcel dikush, për flet dikush, për ta. Simptoma, thaj, paraqiten në format të ndryshme, mirë po sfid kryesore, thaj, vazhdon të mbetet stigma. Si pasoj e kësaj, shumë pacient mbesin pa u trajtuar. Këta fillojnë me jetu një jetën e botën, në botën e vetë të mendimeve dhe me i mendu gjanat qysh ata mendojnë. Qysh aty ju paraqiten, mas po i fillojnë me shregullimet e gjumit, mane me shregullimet e sjelljes, me shregullimet e pamunit, dëgjumit, edhe agresiviteti ka qështë. Por ka dhe lidhet, se i kemi katatonike, depresive, e lojt e tjera të skizofrenive, përthom psikozave. Duke u bazuar në faktet e deritanishme, shumë pacient të diagnostikuar me këtë sëmundje kanë lindur fëmijë të shëndetshëm, që nuk i kanë trashëguar të njëjtat probleme. Kanë fillu bukur një numri të në edhe me ju këthy jetës normale, punës, jënë martu edhe kanë fëmijë që, edhe pse në aspektin medicinal nuk rekomandohet të kjenë fëmijë, mirë po ka rase që kanë edhe fëmijë dhe që nuk janë përzi edhe nuk janë paraqit elemente psikotike që thojmë na të fëmijët e arshëm. Si pas të dënave, mjekësore në nivel botëror që regullimet e spektrit skizofrenik afektojnë rreth 0.5 deri në 1% të populatës së përgjithshme.